Presidenti Amerikan pritet të mbrinë Gjermani, ditën e premte, si pas informacioneve të disa agjensive të lajmeve, vizita e presidentit Amerikan është planifikuar vetëm për një ditë. Si pas revistës e lajmeve Der Spiegel, përgatitjet për vizitën e në Berlin tashmë janë duke u zhvilluar në prapasken mes qeverisë federale dhe shërbimeve të sigurisë. Në agjendën aktuale të Biden, takimet zyrtare me presidentin Gjerman Frank-Walter Steinmeier dhe kancelarin Olaf Scholz janë planifikuar për të premten. Joe Biden kishte planifikuar të mbrinte në Gjermani me 10 tetor dhe të qëndronte për disa ditë, por pak pas para vizitës shtëpia e bardha anulloi atë për shkak të uraganit Milton, i cili në atë kohë po shkonte drejt shtetit amerikan të Floridas. Nga frika e shkatrimit në masë, Biden qëndroi në Shtetet e Bashkuara. Udhtimi do të ishte vizita e parë dypalëshe e Biden në Gjermani në më pak se 4 vjet në detyrë, megjithëse presidenti amerikan mori pjesë në samitin e G7-s në 2022-shin dhe u ndalë në një rast tjetër për furnizuar me karburant avionin e tij qeveritar në bazën ushtarake amerikane Ramstein në landin gjerman në Gjermani. Ai nuk kishte kushtuar Gjermanisë një vizit të veçantë, vizitë zyrtare si që njëtë ndryshe. Ai e bëri këtë tani pak para se të largohet nga shtëpia e bardhë. Biden do të largohet nga detyra në muajin janar. Biden njoftoi në korrik se po të rriqej nga fushata dhe emëroi zëvendës presidentin e tij Kamala Harris si kandidaten e tij zëvendësuese. Këtij vendimi parapriu një debat të disa javor për shëndetin mendor të 81 vjeçarit gjatë duelit televiziv kundër kundërshtarit të tij republikan Donald Trump. Joe Biden pati një paraqitje problematike, thirrjet për tërheqje u shumëfishuan e më pas edhe brenda partisë së tij demokratike. Zëvendës presidentja Harris, 59 vjeç, ka kapacitet fizik dhe mendor për të përmbushur me sukses detyrimet e zyrës presidenciale, tha mjeku i saj, i cili paraqiti një raport në fillim të tetorit. Ekipi i fushatës së rivalit të tij Donald Trump deklaroi menjëherë se edhe 78 vjeçari ishte shumë i përshtatshëm për këtë rol.